Pas juve të vranë në trupin e pajetër Gjergj Mullalli u gjet një letër nga policia, ku kishte shkruar vrasjet që do kryente. Në letër ai kishte shkruar, do vras gruan dhe më pas do të vras veten, duke mos dhënë arsyen e këtij akti ekstrem. Letra tregon se 50 vjeçari e kishte planifikuar më herët dhe me gjak ftohtësi vrasjen e bashkëshortes Luiza Mullalli dhe më pas edhe të vetes së tij. Kujtojmë që një natë më parë Gjergj Mullalli vrau në banesën bashkëshorten e tij 46 vjeçare Luiza Mullalli, ndërkohë që dy ditë më parë ka hyrë në banesën ku jetonte bashkëshortja e tij dhe ka shkatërruar thuajse të gjitha orën ditë në këtë banesë për t'u rikthyer një ditë më vonë dhe për ta vrarë atë. Pasi ka gjetur të vetë me bashkëshorten e tij, Gjergj Mullalli e ka qelluar me katër plumba, tre prej të cilëve në gjoks, duke e lënë të vdekur në vend. Burime bëjnë me dije se autori e ka marrë viktimën në krah për ta hedhur në gropën e urave të zeza të banesës, duke mos lënë shumë gjurmë në vendin e ngjarjes. Pasi ka vrarë bashkëshorten ditën e sotme 50 vjeçari Gjergj Mullalli, i cili ishte fshehur në banesën e kushërorit të tij, i cili jetonte në emigracion, u rrethua nga policia. Autori nuk pranoi të dorëzoi dhe vrau veten, duke përmbyllur kështu skenarin e tij të parashikuar, skenar të cilin e kishte lënë dhe në letrën e fundit të shkruar prej tij.